Ky poster i Caitlin Hillës fton në premierën e Teatrit të Kukullave. Është vendosur në ballin të sallës Tonin Arapi pranë liceut artistik, ku gumzhin spektatorët e parë. Në hall pritet bileta me vetëm 100 lek, sa kafja në barin për bri. Claudia Hilla propozon shfaqjen me kukulla, mbajtje sekret, shkruar nga Elona Media. Mirë se vini të dashur fëmijë në skenën e art. Motivi i kësaj shfaqje është mbajtje sekret, por në fakt ne në mënyrën tonë, nëpërmjet kukullave tona, arrim të bërtasim dhe t'i tregojmë të rriturve dhe fëmijëve vlerat të cilat janë shumë të nevojshme dhe të domosdoshme në shoqërinë tonë. Në një teatr gati të braktisur këngës së parat ja marri Merimangat. Mjeshtri i demoralizuar kërkon të hejtor nga profesioni dhe pasioni, por miku i tij artist, Papagalli Rio, ka një tjetër propozim që ëndra të vazhdoj. Çaka. E qeta. E qeta. Po sikur të shkoj në të gjithë botën, të udhëtoj, të mbledh talente kudo ku janë dhe të sjell këtu në këtë skenë. Si thua? Skena dhe talenti është një ftesë reflektim për të rriturit, se deri kur vetëm skena dhe talenti? Pikërisht që për ne bashkë me regjisorin Claudin është shumë e rëndësishme që ta piksonim, të jepnim një rëndësi të veçantë dhe jo vetëm rëndësi, por ndoshta edhe të shkrojë edhe pak më lart. Përveç kësaj, për ne ishte shumë e rëndësishme që të çdo personazh të kishte një mesazh, mesazh të vetin, të fortë, jo vetëm për fëmijët, por edhe për prindrit. Nga Ilia Kaçi e Flori Kokona, aktorët në skenë interpretojnë pjesën me shpirt, si të ishtë bërë për ta, ndërsa kukullat e Matlinda Mehmetajt i qëndrojnë besnike ndjesive dhe lëvisjeve të interpretve pas petkave të zeza. Nga kukullat e realizuara nga Matlinda Mehmetajt, që janë vërtet magjike, nga muzika e Adi Hilës, nga koreografia e Fatjon Surçtarovës, nga grupi fantastik i aktorve që me përkushtim dhe shumë dashuri kanë punuar për të shfaqe, mendoj që ja kemi arritur një qëllimit vetëm, që të jo vetëm të motivojmë gjithë e cilin prej nesh për t'ja dalë në banë gjithë shkaje dhe qëto situate, por dhe në kushtet në të cilat ndodhet këtë teatr, që kuptohet me vështirësi të jashtëzakonshme, të arrim të përçojmë mesazhet të tilla që nëse ne nuk nëmbizojmë dashurinë dhe dëshirën e madhe që kemi për teatrin, askush nuk do të kujtohet më për ne. E gjitha bëhet për vazhdimsinë e teatrit dhe të duartrokitjeve të publikut, edhe në kushte jo favorizuese, si ato në të cilat artistët e Teatrit të Kukullave punojnë. Kutia e Pandorës plot mesazhe zbërthehet gradualisht, motivimi si ai miku të Rio ndaj mjeshtrit për të mos hequr dorë nga ëndrat, përcillet në një lojë argëtuese teatrale, ku muzika e Adrian Hilës i shton ritmin shfaqjes. Unë edhe Adi, në të gjitha projektet tona artistike, kemi bashkëpunuar për të nxjerrë një produkt të bukur për fëmijët, por këtë produkt artistik të herë, ju shtua dhe dizajni i Caitlinit, vajzës tonë të vogël. Sakrifica e Papagallit të Rio, që për të mbajtur në jetë teatri mbledh të gjitha kafshët, duke zgjuar në to dëshirën për të shfaqur talentet e tyre, do të shpërblehet. Një çmim me siguri do të ketë edhe për publikun. Mendojnë gjithkohë çfarë do ndodhi tani, kush personazh do të hy tani dhe çfarë mesazhi do të marrim tani. Dhe për më tepër që publiku ka mundësinë për një çmim të parë, edhe ai. Po, është shumë e rëndësishme dhe kjo, sepse ndonjëherë, okay, jo vetëm pjesëmarrja është e rëndësishme, por edhe për të fituar një çmim të parë. Në përfundim, spektatorët e vegjël i gëzohen asaj që panë e përjetojnë në mënyrën e tyre emocionet e shfaqjes. Tomas, të pëlqen shumë teatri? Po. E pe shfaqjen sot? Po e pas, se ishte shumë i bukur, edhe shumë i bukur, pse më pëlqeu. Po çfarë të pëlqeu më shumë nga shfaqja? Cili nga personazhet? Më pëlqeu Papagalli. Më pëlqeu xhirafa. Xhirafa, po pse të pëlqen dhe këndon dhe bukur xhirafa? Po xhirafa më pëlqeu bua. Më pëlqeu Papagalli. Pjesa do të vijojë të mbahet në sallën Tonin Arapi dhe më pas do të rrugtojë edhe përtej Tiranës.